Përndryshe 30 shtatori është dita e 273 e kalendarit Gregorian, dita e 274 në vitin e Brisht, kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 92 ditë. E nga ngjarjet të cilat të shkëpusim të datës 30 shtator janë. Vitin 1930 lindi Abdurrahman Haxhiu, i njohur si Roza Haxhiu, një ish futbollist profesionist dhe trajner shqiptar, emrin e të cilit mban edhe stadiumi i Lushnjës, që në fëmijëri Roza ndronte të bëhej futbollist. Haxhiu nisi karrierën e tij futbollistike në vitin 1947 tek ekipi i të rinjve të Lushnjës, në atë kohë i quajtur Traktori Lushnje. Ai qëndroi te Lushnja deri në vitin 1949, para se të kalonte për një periudhë të shkurtër tek Besa. Në vitin 1951 ai u transferuar te Partizani, ku do të kalonte një periudhë të suksesshme, duke fituar kampionatin 3 herë rresht, si dhe kupën 2 herë. Ai qëndroi te Partizani për shumicën e karrierës së tij, që nga viti 1951 deri në vitin 1958, kur fitoi dhe medaljen e argjent në Leipzig. Pas Partizanit, ai u transferua dhe qëndroi tek Dinamo për një vit, ku dhe mbylli karrierën e tij futbollistike. Pas vdekjes, me 1971, u nderua me titullin e lartë mjeshtër i merituar i sportit. Bashkia e Lushnjës i dha titullin qytetar nderi në vitin 1994. 1939, për herë të parë në historinë e televizioneve amerikane, do të transmetohej live një ndeshje e futbollit amerikan. Pikërisht në ekranin e NBC News-it do të shikojë në syt e miliona telespektatorëve ndeshja midis ekipeve të Wentzburg Yellow Jackets dhe Fordham Rams. Ndeshja do të përfundonte me fitoren e thellë të këtyre të fundit. Ky eveniment i rëndësishëm sportiv amerikan do të revolucionarizonte median vizive në këtë vend. 1947, pas një periudhe të gjatë kohore, në nësundimin britanik, shteti i Pakistanit antarësohet në OKB. E udhëhequr nga Liaquat Ali Khan, Pakistani do të shpallte pavarësinë nga perandonia britanike dhe njëkohësisht do të fillonte një etapë konfliktesh me fqinjin e saj Indin. Antarësimi i Pakistanit dhe më pas i Indis në Organizatën e Kombeve të Bashkuara do t'i jepte këtij konflikti një ton ndërkombëtar. Ky konflikt për rajonin e Kashmirit do të jetë i pranishëm edhe në ditët tona, pasi Islamabadi dhe Dehli zyrtar nuk kanë arritur akoma një marrëveshje. 1955, vdes në moshën 24 vjeçare pas një aksidenti automobilistik, aktori i famshëm amerikan James Dean. Dean, edhe pse me një karrierë shumë të shkurtër, do të bëhej shumë shpejt i famshëm në Hollywood. A i do të interpretonte në filmat Sailor Beware, Trouble Along the Way, East of Eden, The Giant, e të tjerë. Gjithashtu, a i do të aktronte në një sër serialesh televizive në vitet 40-50, a i do të aksidentohe gjatë eventit të garave me makina në Kaliforni. 1964, lind në Umbria, njëndër ikonët e kinematografisë botërore, Monica Bellucci. Bellucci, gjatë karrierës së saj 30 vjeçare, do të spikaste për rolet e saj në filmat Bram Stoker Dracula, Malena, Tears of the Sun, Spectre, etj. Tjerë. Ajo do të cilësohej si një ndër aktoret më të bukura që Hollywoodi kishte nxjerr ndonjëherë. Monica Bellucci do të nominohej me një sër çmimesh kinematografike, ku dhe do të fiton të tre prej tyre si aktorja protagoniste më e mirë. 1965, në Indonezi do të niste një nga fushatat më të egra në historinë e këtij vendi përsa i përket spastrimeve politike. Mbi 600.000 persona
që i përkisnin kryesisht spektrit të majt politik, do të arrestoheshin, gjykoheshin dhe ekzekutoheshin me urdhër të liderit Suharto. Grushti i shtetit i 30 shtatorit do të nxirrte ushtarakët e lartme në krye Suharaton që të merrnin frenat e drejtimit të vendit. Ai do të rrëzoj nga pushteti në fund të viteve 90. 1968, avioni civil më i madh në botë, Boeing 747, u prezantua para publikut amerikan. Ai do të ishte 56 metra i gjatë dhe 60 metra i gjerë, ndërsa tonazhi i tij 520 ton. Diametri i këtij avioni ishte 20 metra. Shpejtësia e tij maksimale për llogaritej në 1000 km në orë. Gjithashtu ai mund të mbante deri në 600 pasager. Boeing do të përcaktojë si një ndër mrekullit e avionit civil ndërkombëtar për sa i përket cilësisë së tij. 1993, një tërmet i rënd me magnitud 6.2 ball të shkallës Merkali do të godiste rajonin e Maharashtrës në Indi, si pasoj 10.000 vet do të humbin jetën, ndërsa mbi 30.000 vet do të plagoseshin rënd. Me mira të tjerë do të ngelnin të pastre dhe si pasoj e cilësisë 8 primitive të ndërtimit të banesave. Ky do të ishte një nga termetet më të fuqishme të kësaj shkallë në mbar botën. Ky është kalendari historik i datës 30 shtator.